Për 100 vitet e ardhshme, emri e Emirateve do të jetë i lidhur me Tiranën. Kështu u shpreh kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj gjatë një takimi me zëvendës ministrin e Kulturës dhe Rinisë së Emirateve të Bashkuara Arabe, Mubarak al-Nakhi. Në shenjë mirënjohjeje, Veliaj i dhuroi kullën e sahatit, ndërsa premtoi bashkëpunime mes të dyja palëve në fusha të ndryshme. Kemi punuar me Emiratet në shumë projekte për qytetin tonë, duke filluar nga bulevardi i ri tek gjithë projekti i lumit. Jo vetëm lumi sot është më i sigurt dhe nuk përmbyt ato familje, po sot po kthehet në një qendër të banuar, një lagje tërmetit, të tjera që janë zhvillime private, disa nga institucionet shtetërore, siç mund të jenë gjykatat, bashkia e re do transferohen tek ai projekt, edhe më vjen mirë që për 100 apo më shumë vite të ardhshme, emri i Emirateve të Bashkuara do jetë gjithmonë i atashuar me Tiranën, prej asaj ndime dhe prej atij projekti ikonik që ishte bulevardi dhe lumi i Tiranës. Për bulevardin e ri, kryebashkiaku tha se në të ardhme do të njihet si një zonë zhvillimi me në fokus financën dhe teknologjinë. Më shumë se sa infrastruktura rrugore ose infrastruktura fizike, është infrastruktura njerëzore, ajo që është më e rëndësishme, infrastruktura humane. Edhe besoj që edhe këtu ne kemi çfarë të mësojmë nga Emiratet. Infrastruktura humane nga mënyra se si janë zhvilluar qendrat, zonat e lira ekonomike, zonat e financës dhe teknologjisë janë shembuj që ne duam të ndjekim. Tek bulevardi i ri ne duam që të jetë një zonë fintech, pra një zonë financë teknologji e ardhshme. Veliaj foli edhe për një kapitull të ri bashkëpunimi mes universiteteve dhe shkollave në Shqipëri dhe në Emiratet e Bashkuara Arabe, duke përfshirë edhe ekipet sportive. Of course, of course, of course, of course.